Përshëndetje, ju jemi mirë se erdhën në kanalin tim. Jam Xhena dhe në videon e sotme do kemi një haul, sepse më në fund vajta dhe unë harxova lek tek 1.1 euro. A jam penduar që harxova gjithë ato para për bler gjëra të cilat e gjithë mësueshmërisht më nevojiteshin? Deri diku po. Por edhe disa gjëra ishin cute, kështu që doja t'i merja. Ky zëri im ende nuk ka ardhur në vete, por unë në fakt vajta tek 1.1 euro sepse doja të merra disa organizues si për studion edhe për në shtëpi. Kur flas organizues doja disa domethënë si tip kutish që të mbaja gjërat, por nuk munda të gjeja. Por edhe se nuk gjeta ato çfarë unë po kërkoja, gjithsesi dola me një qese kaq të madhe nga dyqani. Përpara se të nisim me video, në qoftë se kjo video ju pëlqen, mos harroni të jepni një like, komentoni poshtë çfarë doni të shikoni në videot e radhës. Dhe gjithashtu mos harroni të bëni subscribe nëse nuk keni bërë ende, sepse do më ndihmoni jashtëzakonisht shumë. Dhe tani, pa humbur kohë, le të nisim me videon. Si fillim, heqim këto gjërat që janë si boring, le të themi. Pra atje mora të pakon me letra higjienike, të cilat më duheshin për studion, meqense më kishin mbaruar dhe i pasha tjetër, tashmë, why not? Të thot German standards, so yeah, janë dhe eco-friendly, kështu që why not? Gjithashtu mora edhe këtë për të pastruar për të marrë plurat këtu te studia, meqense po ashtu po më mbaronte dhe thash jam që jam, po e marr atje. Në përgjithësi këto janë dhe çmime, domethënë 1400 lekë, 140 lekë, domethënë janë në përgjithësi çmimet për këto. Përpara se të vazhdojmë me pjesën tjetër, morëm edhe disa snacks, të cilat sigurisht i hëngëm, nga që këto janë, pazari është bërë që të shtunën dhe sot është e hënë, kështu që ato u hëngëm nuk janë më. Unë nuk provova asnjë nga ato snacks, por i dashurin provova. Po 140 lekë që ishin, kishte goxha sasi dhe ishin shumë të shijshme sipas atij. Unë nuk e provova asnjë, nuk e di pse kam shumë merak për këto nga që jam filmuar më përpara dhe nuk e di, kam shumë merak për ha ushqim. Por atë nuk i gjeti gjë, kështu që nuk besoj se duhet të bëhemi merak. Pastaj tjetër çfarë mora për studion është kjo dosje, e cila është ndarë në disa flet të tilla, kështu që kam edhe më të lehtë për të mbajtur të gjitha faturat dhe për të qenë sa më shumë e rregullt. Kështu që është super. Tek 1.1 euro mund të gjeni një shumë llojshmëri për pjesën e shkollës dhe është fantastike për fëmijët e vegjël për shembull që ndodhin ende në shkollë ose edhe në gjimnaz, domethënë, se kishte plot fletore, dosje, organizues ndryshë, gjithashtu edhe borra për të vizatuar. Kishte domethënë shumë gjëra për sa i përket pjesës së shkollës dhe gjithashtu një pjesë, një seksion shumë të madh, kishte edhe pjesa e kuzhinës ku kishte pajisje për të gatuar, tasa, filxhan, shumë gjëra dhe çfarë mora unë ishte ky tas i bukur roz. Në fakt unë mora për të ngrënë mëngjesin për të bërë muesli dhe ka masim perfekte dhe duket shumë bukur për të bërë ndonjë video të shkurtër për në Instagram, për të bërë ndonjë foto. Gjithashtu kishte edhe tasa të tjera me ngjyra të ndryshme, me pastel, kishte baby blue, kishte si të verdh, gri, gjithashtu kishte edhe filxhan. Mundi merret në një jetë ngjyrë me tasin edhe ti kombinojë në këtë mënyrë. Gjithashtu kishte edhe disa spatula për në kuzhinë, domethënë me ngjyra shumë të bukura pastel dhe super cute për të bërë edhe video dhe foto. Ishte një adhurim, por unë vetëm këtë tasin mora. Tjetër çfarë mora nga pjesa e kuzhinës, a dale të tregoj edhe këtë gjën tjetër cute. Këtë në fakt nuk e mora për kuzhinë, këto janë disa nuk e di si mund t'i quaj. E pas ka këtu mbrapa lexon measuring spoons. Dhe janë këto të cilat në fakt janë për të marrë për shumë sheqer, miell, për të bërë ëmbëlsira. Por unë, si një gjeni që jam, e kam parë në TikTok të fakt, dhe marrën si këto spatula të vogla, unë i mora për të hedhur ilaçin pluhur në lavatriçe, sepse nga që janë me pak më shumë të mëdhaja, me zihe, dhe zakonisht i derdh, më shumë micën e rasteve, ose nuk hedh sasi në duhur, dhe këto janë perfekte. Këto spatula në vogël për shumë mund të hedh vanish, me qënë se duhet një sasi e vogël dhe mjaftueshme, nuk e ti dhe më thënë perfekte, mi zi po prejsh dhe më thënë që të laj prapë roba të bardha që ti përdorë këto.
Tjetër që formohet nga sektori i kuzhinës, janë këto chopsticks për të ngrënë ushqim kinez, për të ngrënë noodles. Tani nuk e di nëse këto janë reusable, pra mund t'i laj apo thjesht janë dhro, bambu edhe duhet t'i hedh më pas. Janë super super kjosh, besoj që edhe të lahen, por edhe nëse nuk lahen, janë prapë një çmim shumë shumë i mirë për të marrë chopsticks, sepse te Jumbo kam parë që janë me të vërtetë më të shtrenjta ose mund të marrësh me të njëjtin çmim vetëm 2 chopsticks, domethënë vetëm për të ngrënë një herë. Tërë, tjetër pastaj që mora ishin produktet për higjienën personale dhe nuk mora as shampo, as krem hidratues, as gjërat e tila, sepse, si shtash, jam shumë e mirakosur për këto produkte dhe kam frikë se mos më krijojnë ndonjë alergji të cilat nuk e duam për këtë moment. Çfarë mora unë nga i sektor ishin këto razors, është një pako me 3 brisje, të cilat në fakt unë doja versionin më të lirë të mundshëm dhe mendova që tek 1.1 euro do i gjeja, sepse 140 lek nuk mund gjej domethënë më lirë se kaq. Janë goxha të mira, fundja brisje janë, domethënë nuk e kuptoj ndonjëherë pse janë ai shumë të shtrenjta, diku te 600 lek, 800 lek ndonjëherë brisjet që të vërtetën nuk e kuptoj. Njërin ato sim shumë që më duhet të paguaj aq shumë para për gjëra të cilat janë bazike fare dhe nuk do të jenë aq të shtrenjta, kështu që mendova ishte një zgjidhje shumë shumë e mirë. Pastaj tjetër çfarë mora dhe kjo është edhe fundit, ishin disa maska për buzët. Nuk mora maska për fytyrën, sepse siç u thash, kam frikë se mos ndodhë ndonjë alergji. Dyra ime shumë pozitive, kështu që kisha marrë këto mira maska të tjera dhe mora këto të tillat. Duken super super cute dhe mezi po pres që t'i provoj, sepse nuk e di, më duken vërtet interesant. Kështu edhe për këto maska të tilla nuk e kuptoj arsyem se duhet të paguaj shumë para për to, sepse nuk është se bëjnë ndonjë diferencë super të madhe, janë thjesht për qejf, për të relaksuar. Kjo këtu thotë që maska për buzët, për bërësit, tregon edhe për bërësit në shqip, ka ujë, patrium, glicerin, acid citrik dhe mbajni kujdes mbajni larg nga fëmijët. Një është vetëm për pjesën e jashtme të buzëve dhe gjithashtu mund të mbajnë nga 15 deri në 20 minuta dhe më në fund e masazhon me atë lëngun që ajo ka. Buzët kjo, domethënë. Thjesht disa gjëra bazike. Fali i të gjitha këtyre që morëm shkonin diku tek 20.000 lek, pra 2.000 lek, më pak, më shumë, domethënë rreth atë çmimi vërtitej. Atëherë jam e lumtur për këtë gjë që mora, deri diku, a më duheshin të gjitha këto produkte që mora? E gjithë detyrimisht, por disa gjëra ishin vërtet të lezetshme. Kjo të pakme më duhej me se s'van. Më duhej, domethënë po vdisja të merja një spatur të tillë për të përdorur si ato gocat e TikTokut. E doja me se s'van. Pse gjërat e tjera janë gjëra të vogla, por ama shumë para shpenzova nga që nuk e kupton se janë shumë të lira dhe thua, ok, le të marr edhe këtë edhe këtë edhe këtë edhe këtë, dhe nuk e kupton pastaj në fund se sa. Por domethënë nuk është se kanë edhe ndonjë cilësi super të lartë, duke marrë parasysh që 140 lek janë, domethënë nuk është se është shumë çmim i shtrenjtë. Dhe gjithashtu edhe cilësia është e njëjtë. Shumë për shumë të Jumbo tani afër, nuk e di kam vënë re që Jumbo i ka arritur me rritje të shumë çmimeve dhe mendoj se për të marrë gjëra për shkollën, për shembull, 1.1 euro është vendi perfekt, gjithashtu edhe për të marrë disa gjëra të lezetshme, cute për në kuzhinë, fantastike, domethënë ca pjata që ishin aty aq cute, aq të lezetshme, gjithashtu edhe gotat, sepse shkon te Jumbo dhe gotat filxhanët i ke 600 lek, 500 lek, dhe kur mund të ti marrë është njëti filxhan, domethënë shumë kjoç, shumë aesthetical pleasing, për të kombinuar gjithashtu edhe me tasin tënd, po aq të bukur në ngjyrë pastel dhe kushton vetëm 140 lek. Domethënë sigurisht që unë do shkoj tek 1.1 euro dhe ti marrë të gjitha pajisjet cute që dua atje. Domethënë edhe nëse harxoj 20.000 lek, prap dua të marr shumë produkte dhe jo të harxoj 20.000 lek me 3 produkte të vogla. Kështu që kjo ishte edhe ajo ideja ime, ja vlen deri diku. Më bëhet shumë qefi që është hapur edhe diçka e tillë, sepse ka edhe një konkurrencë mes çmimeve dhe nëse do gjërat me vërtet të lira, të paktën e di se ku do shkosh, sepse Jumbo tani nuk është vetëm gjërat më të lira. Nëse keni parë videon, kam bërë haul për çfarë mora për dekorin e studios, vajtën 4000, vajtën 40.000 lek dhe nuk është se mora dhe ajë shumë gjëra, kështu që vajti goxha shumë shtrenjt. Pra kjo ishte i gjithë videoja juaj, ishte një video shumë e shkurtër, shumë cute, dhe nëse keni sugjerime të tjera, ju lutem lini poshtë në komente, mos harroni të më ndiqni edhe në Instagram të Xena Beauty Corner, dhe shihemi në videon tjetër, bye!